Qënë gjendje, do vendosem prapë dhe... Pasaj do pjesa tjetë? Se qatim qati, një fjallë, gjithmonë ka qenë... Ndërtu me... është vazhdimi kësaj? Po, është vazhdimi pazarit, një fjallë... Por më moment ka qenë në bërë, dhe të bërë? Është po të shqipësht një pjesa në mjetë dë kaldrameve, kjo të preket që do bërë instalimet e ujrave dhe shkarkimi. Bërë gjo unike edhe me këto pëshon që janë këto si shpitë rejati shumë. Kratat nga jashtë. Një fjallë është bom shdo detajmi edhe... Po punohet rekonstruksion total pazaret me qatijat, shifet që tegullat janë me jotë mirë për syrin e një vizitore që po unifikimi ngjyrës dhe i qatijave, fasadave, ka rekonstruksion total pazaret, u fillu këtë qatijat, njësimi i gjithë tegullave, fasadave, një sistem zjarfikës, sepse si shdijet pazare, jonë është djekë dy herën për juvet në nëshme, vetëm për pazaren. Komplet një sistem internet jo ardhës për turistat që të vinë pazar, dhe dikot direkt ke njërzit me fjallë që punën në të fjallë, që rritë një qenë. Ka pas rritjet fort të turistëve të vitë? Po, këtë kë vit ka qenë shumë i sukseshëm, ka pas se jo çdo njeri që hynë kalat krus për të biletën që do të vizitoj muzeon se mund të ketë parë një periud më për parë. Për 3 muaj ka pas 25.000 vizitor. Vazhdojmë një zinxhir projekte këtu. Kuptohet që kjo do varet shumë nga edhe nga ju, sepse jeni ju që duhet na propozoni, por duam që tani që e vumë në mbrojtje krujen, t'i japim realisht një status veçantë, jo me lafe, po një status veçantë edhe me vëmendje, sepse është një nga pikat që është dëmtu më shumë dhe që ka nevojë për më shumë kurim, sepse është një nga pikat që sjell më shumë të ardhurë, edhe është i pik ku normalisht duhet të ketë papunësi. Duhet të ndërtojmë një projekt që të jetë disa vjeçar, një program disa vjeçar zhvillimi, dhe ju duhet na jepni disa orientime kryesore në mënyrë që pastaj ne të vazhdojmë me pjesën tonë, po mbështetjen do e keni absolute sepse e kemi prioritet kryer, e kemi shumë të rëndësishme.